A Kafkas bulacağım be. Bir kahvaltı bir şey yapayım. Alo. Alo. Kuyo buça. Era. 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 Çak çak çak. Ma, vale, vale, pa no fkas, fkas me biber. Ela, ela, ela. Ya, çak çak. Ela, ela. Pa no fkas ta ela. Po. Niasa, niasa, me, me tango, me biber, me kita fkas, me kamea. Piva niasa, srega. Raisa, no pum, sa ela. Ela, ela, ela. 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 بشت اسم لرحت به هاو بسم لرحت هو سه چی دوانی پل نکو ما کنگو هاو به چیش تو پوچه یا باز کن وا چیش تو کار واز کن واز کن وا اتا ما دور می چلی که تیم نزید وا دور ده تلفون می نوت کن نه ده چای نیتا دور ده مشتاری می ستو سمی واقع هم ما فرکسی تو اینا های نیه سر دوب کاس های پرت مهر های سی چودی تنه نیرس تا کولا Ой, не се жеже, не се да ви казвам, ай си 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 Cze, epa! Për shen! Pa, për shen shtaj e këm gjithë ka një afë! I ku jaj, tala! Ca që këshë i shtaj, praj, dik presh, jes! Nain! E më më thaj, mu nain, nain bë më më thaj! E më rëgjasht, jes dik presh, jes! Nain! Dhe ta nain i një, jes, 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 jes! Nain! Më më thaj mu nain, jes presh! Nain! Jes presh, jes, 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 më thaj mu nain, taj nain! Jes, jes! Pa qek, thash shkojt shëtajti, shtau në dil, që dalë thash shëtajti? Tek na që unë gjemë ti të thosh, umeta, umeta, për dit! E ne, lo, atë arën qitër, atë arën gjikina ka e kojë shi janë di. Qaj që i shkirë në stalë në, prej në atë ataj grahur dhe mbelin. Unë të shlakrat e të mbelin me të arën. Nuk në dushk, unë që i thëmë të mbelin, nuk... U atë, u avla, u avla, në gjëmu, në gjëmu. Unë të që që dushtaj? Pare qëmë? Parë, ma farë pare në qinera, të që va përbajron. Të që va në qinera përbajron, që dushtë, pare për dejtë, po më pëse të këmë qua të gjëhet punojsh. Punojsh të bësh njërë, ma thaë njërë të qërë e kira në kafe, reja si troashka. Po se më bënë troashka si qërët. Oh! Që që është tafë? E hatë ja ga në kësë këmacht? Pas e si e rozë? Nuk, nuk, nuk. Kushaj, be! Nuk di që ka këj këshia. Ko e ti, se e prezuna cao që shetë këtë gjithë? Was hast du gemacht? Warum hast du das Auto nicht gewaschen? Ah, nein, keine Probleme. Warum hast du? Ist doch noch nichts gemacht. Ja, ja, keine Probleme, keine Probleme, keine Probleme. Auto waschen? Ja, ja, keine Probleme, keine Probleme. Keine, breite, breite. Hast du gegen die Limousinen, Chef, ita? Pa, Limousinen, sa talaj, se në barë, sa pi këshive, kitë këshite kanë Limousinen, lamë salun për lime, për qatë në thotë. Ama Limousinen, ju atë, ja?